Mirë dita, a u lodhe? Mirë dita, mirë se ardhët. Jam interesu në mi hap një kompani kështu për evente, për dasma, erdha këtu mi kqyrë dekoret, karrikat, pjatat e juja mi ble. Po, sigurisht, jeni ardhë në vendin e duhur. Ne jemi Ger Group, mundini me shiku pa problem. U kry faleminderit shumë. Ej, nalu më herë. Hajde më shaki. O, nalu. Nalu më herë shtu, nalu, nalu shtu. Sa bo bre? A po me ditë që na prunë shtu? Po pse as niva? Jem ka du mi qelë një biznis temin në Alban, kush ka nevojë për dekore, e më thirrin mushka e bëj une. Aha, mirë ti, a më ki burrë mua, dush më më kallëzu mua, du na me ditu në këtë punë. Shako më të kallëzu më të dy, pse e me vogël une? Jo, mër, jo, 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 nuk je e vogël. Po, veç a ki menu, ti në punë, unë në punë, fmit, kush ka me t'i kqyrë fmit? Fmit? Ti kqyr më pak nëna jote fmit se s'bohet kiameti? Ku punët pa nëna jeme me kqyrë fmit, ajo 70 vjeç që ka i bën? Po, a? A morë shafedir me dalë për kafiqe, kur mi thirrin shoqet, me veshët, me dreqet, për botë 20 vjeçe, me mudhet. Po, mi jam marrë fjalë ti, këtë synin e nënën teme e ki ti. Po unë marrë punoj, më s'ki më nevojë ti me punu. Te, a? Unë sa për kemi para për pisket, për po fjalë, për thu s'kom. Në shta ndodhë më një herë që s'kom. Po nuk ka më kallaj me punu, lodhesh, nuk mundesh. Unë s'mund, a? Shë ka më femna që ma shumë se unë që po muj kanë? Ha? Shuj më mos piskat. Jo, nuk jam të piskat, normal jam të fol. Shuj më shakimër që e ka pisket, kush janë më ato femna, Allah, bërë më ma jap një shembull. Shembull, hinë më në TikTok qërën maca kuca, femnat me filtera, të po pare. Po ato nuk janë më të martune, janë qikat reja, nuk kanë marrë punë shtëpisë sikur ti. E, që është më thëmë, nuk më shel në punë shtëpisë se e vlodh. Ka për një bom zgjelli sedet edhe me s'fol mo. I zot, faleminderit bre. Asli që ka të më qume, po nuk jam bre ta lo qatë punën teme fill.